E ftuar në muza është Penesta Dika. Ajo ka përfunduar studimet e historisë së artit në Universitetin e Vienës, ndërsa ka magjistruar dhe doktoruar në Universitetin e Linzit në fushën e artit digital, ku aktualisht ligjeron lëndën Historia e artit medial. The contemporary culture has been reflected in many ways. Penesta është autore e dy librave dhe punon si kuratore në fushën e artit. Ajo ka themeluar edhe shoqatën Saitech Art në Vienë. Penesta Dika është autore e shumë veprave në fushën e artit interaktiv digital dhe me krimtarinë e saj prezentohet në vende të ndryshme të botës. Ishte një rrugëtim, si themi ashtu, mjaft interesant. Une në fakt shkova në Austri për me studiu muzikë, ishte synimi im, sepse isha balafaquar edhe me faktin që Viena ofronte shumë sa i përket muzikës klasike. Mirë po, kur mbriva atje, mandej, si të themi ashtu, hapën dyert shumë për mua, sepse Viena ofronte shumë ma shumë se ajo që e mendoja unë. Në Universitetin e Vienës ishte një libër, mjafti trash, ashtu të themi, në të cilin përshkrueshin se çfarë studime mundesh, çfarë studime ofronë Universiteti i Vienës. Edhe unë fillova pak nga kureshtja të merem edhe me këtë, se çka ofrohet aty. Dhe ndër tjera shhasa në këtë historisë artit, ku rastisht edhe një shoqe e imja që banon të aty ku banoja unë, e cila ishte austriake, po e studion të këtë studim. Dhe ajo më tregoj më për afërt, gjëra ende më shumë se çka mësohen aty, dhe për mu ishte shumë interesant që fakti që aty nuk përfshi është vetëm një loj artit, du më thonë nuk ishte që ti do të studiosh dhe të bëhesh artist, por aty përfshi eshin të gjithë lojet e mundshme të artit, duke fillu prej arkitekturës, skulpturës, pikturës, prej para Krishtit e deri në ditët e sotme, dhe kjo ishte diçka shumë interesant për mu, ku unë mendova që po, kjo më intereson, dhe themi ashtu shumë shpejt kam vendos, brenda një ave ndoshta kam vendos që jo kjo, po kjo, po më duhet edhe ta cek i faktin që unë besoj në ato që çdo gjë bëhet për një arsye njëtë, sepse pastaj dikur në fund me artin digital, këto edhe muzika, edhe arti, edhe matematika, cilën unë shumë e doja, u bënë në gjitha bashkë në një. Dhe gjithmonë them se edhe muzika e ka pasat rolin e vetë shumë, shumë të rëndësishëm në zhvillimin tim akademik. Si rritët një fmi, du me thonë shumë për të ardhmen e ti, të themi ashtu. Unë një mbalafaqu shumë herët me grafikat kompjuterike. Në fund doli që për këto shkrova edhe magistraturën. Një mbalafaqu në vitet e 80-ta me këtë, sepse babi im i programon të këto në shpi, edhe mu më dukeshin shumë interesant disa drejtza, që rrotulloheshin, preheshin njëra me tjetrën, i ndronin gjyrat, ishin gjithmonë lëvizje, tjera, tjera. Pastaj, kur i pash veprat e artistit në fjalë, për të cilën kam shkruar dhe botuar një monografi në Logos të Berlinit,
Kur i pash veprat e ti, më kujtuan shumë këto me cilat jo më balafaqu qush në vitet e 80-ta, fillimin e viteve 80-ta si fmi. Dhe ndoshta mu zgjuan ato ndjenjat e fëmijërisë dhe pata shumë dëshirë që të merrem më për afërt me këto vepra. Dhe kjo ishte ajo, si të themi ashtu, fillimi i diçka shumë inovative që e bëra unë në karjerën time. Arti digital është diçka shumë më e gjërë se sa lëmija e ngushtë për të cilën unë pastaj u specializova në doktoraturën time, e cila është arti digital por interaktiv. Kjo të thotë që për ta zhvilluar një vepër artistike, përkatësisht për të artë përfundimi i një vepreje artistike, nevojitet edhe shikuesi, apo ne e quajmë ashtu përdoruesi, user. Në këtë rast, kjo do të thotë që ti, si shikues, apo si vizitori ekspozitës, je ai datat e të cilit shfrytëzohen për ta zhvillu këtë lloj arti. Si shfrytëzohen këto data? Për shembull, gjatë asaj ti mund të ecësh, prek diçka në tokë dhe do të kemi një vizualizim në mur, apo në tokë, apo du të ta paramendoni ashtu që pas çdo vepreje interaktive digitale fshihet një software, i cili është vazhdimisht në lëvizje dhe i cili i aktualizon çdo sekond datat. Dhe pastaj frymarrja apo të folurit, kemi edhe vepra artistike të cilat e inkuadrojnë për shembull lëvizjen e trurit me ato kapelat, ku lëvizjet e trurit inkuadrohen EEG impulse, që quhen, inkuadrohen në vepër si të dhëna për ta zhvilluar veprën të cilën paraprakisht e ka konceptualizuar artisti. Por përfundimi i kësaj vepre vjen përmes vizitorit. Dhe kjo është ndoshta ajo karakteristika kryesore e artit interaktiv digital. Zakonisht e shpjegoj kështu këtë si në kundërshtim me veprat analoge, apo të themi vepra tradicionale, ku në muze gjindesh dhe e lexon gjithkund që don't touch, mos e prek. Kjo, këtu është e kundërta. Këtu kërkohet që ai që e viziton të involvohet, qoftë me prekje, qoftë me frymarrje, qoftë me të folurit, me mendime, me lëvizje, me ecje, me gjithçka të inkuadrohet në mënyrë që të mund të zhvillohet kjo vepër. Është interaktive dhe ndron në çdo moment. Dhe këtu, si që përmendet, luan rol, natyrisht, edhe në shumë vepra inteligjenca artificiale. Të themi ashtu, vepra mëson gjatë kohës, gjatë ecjes dikujt, e tjera, tjera, mbashtisht që ka është synimi i artistit vetë, si e ka përcaktuar zhvillimin e veprës. Dhe varësisht prej kësaj, është edhe përfundimi gjithmonë, apo të themi shpeshherë, shumë ndryshe. Do të thotë, çka krijoj si rezultat unë, nëse e vizitoj këtë vepër, mund të krijosh si rezultat diçka krejt kundër ti. Dhe kjo është ajo që e bën shumë interesante për publikun dhe themi ashtu edhe është diçka e re. Temën e magjistraturës, si që përmenda më herët, e kisha si monografi për të shkruar për veprat e artistit Herbert W. Franke, i cili nuk është vetëm artist, por është edhe shkencëtar e tjera tjera, do më thonë ka bërë shumë studime. Dhe unë vendosa të shkruj për këto vepra, edhe pse këto të themi ashtu dilshin nga kjo kategoria, përjashtoheshin nga kategoria e asaj që ne e kishim mësuar gjatë 6 viteve të studimit në Universitetin e Vjenës. Pse ndodhi kjo? Sepse kjo ishte diçka shumë bashkohore dhe nuk trajtoheshte si e tillë, do të thonë veprat softverike, nuk i kemi përmendur dhe nuk i kemi trajtuar gjatë studimeve në Universitetin e Vjenës. Këtu e pata pak edhe atë vështirësin që me e te i kalu dhe me e gjetë një mentor, cili ti intereson një teme tillë, sepse duhet me paramendu ashtu që zakonisht historiantë e artit janë ata që janë më teorik dhe e kanë më të vështirë qasjen në një vepër ku ndoshta rolin kryesor e luan softveri. Dhe duhet ta dish rrjedhën e softverit, se si është programuar kjo vepër, çka ofron ky softver e tjera.
Kjo ishte pak një gjë shumë sfiduese për atë kohë, për mua si 20 apo 22 vjeçare, themi ashtu. Ndërsa këtë pastaj ja arrita ta botoj si libër sepse edhe vet artisti ishte i interesuar dhe për 80 vjetorin e tij pastaj u botua ky libër sepse u bë një ekspozitë pak më e madhe. Dhe doktoratura ime për ndryshim prej kësaj përfshinte vepra të ndryshme, pra nuk ishte vetëm për një artist, por për shumë artist. Tu kriova kategori të ndryshme të motiveve që paraqiteshin në artin interaktiv digital. Për shembull, ta thjeshtoj ashtu, si trajtohet portreti në artin interaktiv digital, si trajtohen bimët, apo si trajtohen flutrat, apo, dhe më thonë, këto temat që i shikoja në artin tradicional, mundohesha t'i zbërthej dhe t'shoh se si vazhdon kjo vi zhvillimore në artin interaktiv digital. Them drejtën, unë gjithmonë befasohem, për shembull para disa viteve isha e ftuar në Poloni që ta udhëheq një session lidhje me media art histories, me historinë e artit medial, dhe u befasova për shembull sa shumë ishte i zhvilluar ky lloj artit aty. Kështu që nuk mund të them fiks cilat janë ato vende ku zhvillohet ky lloj arti, mirë po mund të them që tre qendrat botërore më të njohura të këtij lloji të artit janë Ars Electronica në Linz, pranë të cilës unë edhe studiova aty. Kjo është arsyeja pse shkova prej Vjene në Linz, u thoja çdo herë që të mundem ta kryj doktoraturën. Dhe pastaj ICC në Tokyo, dhe është një qendër e madhe e pokti arti që është shumë e njohur në Karlsruhe të Gjermanisë. Këto janë domethënë tre qendrat më të mëdha botërore të këtij lloji të artit. Aktualisht, unë ligjëroj në Universitetin e Linzit mu këtë lëndën që e pata si lëndë primare të doktoraturës time, Media Art Histories, Historia e Artit Medial. Pastaj ligjëroj lidhur me art-based research, kështu metodat të cilat përdoren për të shkruar një hulumtim i cili bazon në art, për ta përshkruar pra studentat ton punën e tyre, si themi ashtu. Ligjëroj në Linz, në Sankt Pölten është një universitet tjetër dhe si që thashtë edhe në Kosovë. Pastaj punoj edhe si kuratore, me përpiqem që kryesisht do të thotë viteve të fundit i kam kuru ekspozitat të cilat kanë të bëjnë me artin interaktiv digital, për shembul vitin 2021 e pata fatin që të kuroj në muzeun më të madh të Austrisë, në Mumok, Muzeumskvartier, në Vjenë, në Leopolds Museum, në fasadën e Leopolds Museum, u shfrytëzua për me u paraqit një ekspozitë të cilën e kisha kuruar unë, por jo vetëm aq, i tër muzeu ishte në shejen e kësaj ekspozite që e kisha kuruar. Ishte një vepër digitale, interaktive, në shkalla shumë të mëdha, themi ashtu, sepse portreti i njerëzve të cilët ishin pasan të rastësishëm në muzej, apo kishin ardhur ta vizitojnë muzeun vet, paraqiteshin në fasadën e muzeut të Leopoldit. Dhe u zgjuar shumë këshëria e publikut përmes kësaj ekspozite. Pastaj kam kuruar edhe një ekspozitë që kishte të bëjë me augmented reality, është një lloj i realitetit të zgjeruar. Këtu bashkohet realitetin në të cilën jetojmë me realitetin virtual dhe shfaqen në një. E kisha të ftuar një artiste prej Kroacisë, e kam ftuar në Vjenë, e cila mirështë me këtë lloj arti. Dhe ajo i prezentoj veprat e veta që i kishte bë në këtë lloj, dhe unë shkrova natyrisht katalogun e tjera tjera, po ishte kjo koha e vështirë e koronës, tranzicioni e tjera tjera, ku nuk dihështë kush guxon, si guxon, a guxon me marr pjesë në ekspozitë e tjera tjera. Do të thonë këto rregullat strikte që i ka pas Austria, me të cilat nuk di a është ballafaçuar edhe në atë mas Kosova. Dhe pastaj e kurova një ekspozitë që kishte të bëjë me telerobotik, me lëmin e artistit në fjalë, pikturante nga larkësia, me teledirigjim e dirigjonte robotin nga ti vë ngjyrat, nga ti derd ngjyrat në hapësirë dhe si të rrotullohet, dhe çfarë mustera të krijojë etj. Domthonë e dirigjonte dhe ishte shumë interesant. Këtu unë vendosa që
Më se prezentoj vetëm artistin edhe veprat e tij, por ta inkuadroj edhe procesin se si e bën ai pikturën dhe kjo u bë shumë ekspozitë atraktive gjithashtu. Sepse edhe për fëmijët ishte shumë interesant që të shikonin se si teledrigjohet kjo vepër për të ardhur në përfundimin e saj, aja edhe i ndronte robotat që i kishte krijuar vetë të gjitha mjetet. Edhe i ndronte, njëherë ishte një dorë e cila lëviste dhe e derte ngjyrën e tjera e tjera. Do të thonë ishin të ndryshëm robotat të cilët lëviznin dhe e krijonin këtë vepër. Kam kuruar edhe disa ekspozita të cilat i kam bërë në kuadër të një shoqatës të cilën e kam krijuar vetë në Vjenë, SciTech Art, e ka emrin Scientific Technological Art. Këtë e bëra për t'i promovuar dhe për t'i suportuar të rinjtë të cilët duan të zhvillojnë këtë lloj arti. Dhe edhe në kuadër të kësaj kisha ftuar, përpos që kisha ftuar artistët t'i prezentojnë veprat e tyre, unë po kërkoja prej tyre që të tregojnë, të binë edhe një element me vete, ku ata janë bazuar si frymëzim për ta kriju këtë ekspozitë. Sepse për mua është gjithmonë me rëndësi procesi i të menduarit, nuk është me rëndësi vetëm rezultati që ka kemi në fund, sepse shpesh ndëgjoj prej njerëzve që thonë se po dhe unë do të mund ta bëj këtë. Mirë, po mua më intereson ajo që ka fshihet prapa asaj, thelbi, më intereson esenca. Unë nuk mendoj që artisti është artist nëse e ka bo vetëm një vepër të mirë njëtë. Kështu që mendoj që ajo është një proces edhe është diçka në për shumë çka duhet të ketë kaluar artistin fjalë për me mujtë me zhvillu artin në një drejtim që është unik, themi ashtu. Dhe këtë po e kërkoja që artistat ta sjellin me veti, por për pos kësaj i ftova edhe disa kompozitor të rinj që ta krijojnë një komponim për veprat në fjalë në mënyrë që të inkludohen për shembull të verbërit apo njerëz që perceptojnë ndoshta muzikën më mirë se artin. Këtu po kthehem prapë te ajo e muzikës që është gjithmonë pjesë e jetës time. Dhe ideja ishte ashtu që kur qëndroje para veprës në fjalë, atëherë ti edhe e dëgjoje me ndëgjuse komponimin i cili ishte krijuar për këtë vepër. Dhe kjo ishte shumë nga një ranë edhe shumë simpatike, sepse pastaj u bë edhe një bashkëpunim mes kompozitorit dhe vetë artistit, sepse edhe ata erdhën në kontakt njëri me tjetrin e tjera tjera. Po, këto ishin disa prej idejave që i zhvillova pastaj me këtë site e hjartë, me shoqatën cilën e krijova vetë në Vjenë. Kjo është ajo e mira e artit digital interaktiv, po e shtoj në këtë rast, që shpeshherë nuk e din se çka është përfundimi. Natyrisht ti e ke një parashikim dhe ti e din se me çfarë softveri ke punuar dhe e din se çfarë pret parafërsisht si rezultat, po ndodh që shpesh befasohesh se çka është rezultati në fund. Kjo më ka ndodhur edhe mua vetë në një përjetim. 2006 e prezentova një vepër interaktive digitale në Ars Electronica Center dhe po i shikoja njerëzit që vinë të përdorin këtë. Ishte fjala për Shape, Color and Sound e quajta, zbërthimi i notave muzikore në ngjyra dhe në forma dhe vizitorët kishin mundësi që të kryojnë forma dhe ngjyra përmes përzgjedhjes së tyre dhe po shikoja se çfarë bëjnë. Shumicën e rasteve e kishin një melodi
në prapavit, cilin mundoheshin pastaj ta vizualizojnë përmes këtij softveri dhe dilshin si themi ashtu rezultate vizuale të ndryshme, të cilat unë natyrisht nuk i prisja, sepse melodit e tyre që i kishin ata në kokë ishin ndryshme. Dhe këtu u befasova pastaj që disa të tjerë mundoheshin me kriju simetri të ndryshme, i mershin, do të thotë, këto format që unë i ofroja nga geometria e Euklidit, i mernin edhe i postonin ashtu si unë nuk do të aprisja, i bënin ngjyrat bashk, apo të kaltërtat i vendonin të kaltërtat, kuqet e kuqet, dhe rezultatet ishin shumë befasuese për mua në këtë rast. E mira ishte edhe që unë gjithmonë mundohesha të zhvilloj dhe biset me vizitort dhe t'i pyse se çka mendojnë ata se si do të mund, çka do të ishte ende më interesant për ta, që të mund të ta zhvilloja ende më tutje këtë vepër artistike dhe merja dhe sugjerime shumë interesante dhe të bukra për të cilat ndoshta unë më herët nuk kisha mendu. Do të thotë edhe ky kontakti që ti mund ta bësh pastaj gjatë prezentimit të veprës tënde është shumë i rëndësishëm në fakt që të jep sugjerime për të ardhmen. Po unë mendoj që në Kosovë ka artistë mjaft mirë dhe sidomos shpresat e mia janë që të rinjt tani kanë ballafaçuar me informacionet që e marrin qoftë përmes rjetës, qoftë përmes ndoshta vizitave të tyre aty këtu. Jashtë dhe mendoj që kanë qasje shumë të mirë ndaj asaj se çka po ndodh në botë. Janë in me kohën. Pa kritik, ndoshta kisha pas që duhet të promovohet më shumë, duhet të suportohen më shumë përmes institucioneve për të krijuar atë që duan ta krijojnë dhe si themi ashtu për të mund të jetuar nga lloji i artit të cilin ata e krijojnë. Për ata që nuk e dinë, unë vi nga Struga, kam lindur edhe në Strug. Stërgjyshja ime, Nagjie Kreka Dika, ku ishte prej Lini. Tash Lini u bë shumë aktual me informatat e fundit që është qyteti më i lashti i Evropës. Dhe kjo, kur ishte martuar pastaj në Struk, kishte sjellur me vete disa harta nga pergamenti. Në këto harta pastaj, kishte pas të vizatuara, apo të themi ashtu të ilustruara vendet, se ku gjinden thesaret në për Maqedoni, të cilat ishin ruajtur nga kohët e ilirve. Gjyshi im kishte shkuar të, si pas këtyne hartave të pergamentit, e kishte gjetë një varë, stërgjushi im, falni, kishte shkuar e kishte gjetë një varez i lire, në të cilën ndër tjera është kishte pasur gjarpri nga ari, kishte pasur molla nga ari, kishte qenë një fëmi i artë, dhe maska i lire, ashtu quajtura maska i lire, e cila tashmë është e njohur si sepse gjindet në monedhën e Maqedonisë Veriut. Po, për fund, ndoshta do të shtoja që për mua, pasi që e vi nga lëmija e artit interaktiv digital, do të ishte shumë interesant që edhe në Kosovë të zhvillohet ky lloj i artit. Dhe ndoshta këtu dua t'i inkurajoj edhe studentët e mi që i kam këtu në Kosovë që të krijojnë në këtë lëmi. Është lëmi e cila duhet të bëhet në bashkëpunim përmes prej artistit, prej dikuj që kryon software, duhet ketë lidhe me teknologji, zakonisht në mrapa vje ka një hulumtim, e tjera tjera, do të thotë duat i motivoj ata që të kryojnë bashkëpunime në të ardhmen, të cilat me siguri do të cilin rezultate të mira.